Historia e shpeshoria apo gjykatësja e ngjarjeve dhe e veprimtarive të personaliteteve që luajn një rol të dorës parë. Për mua, e rëndësishme është puna, përpjekja dhe lënia e gjurme në jetën e njeriu dhe të kombit. Uram Butka vjen nga familje e madhe Butka e Kolonjës, por me origjin nga Frashëri, i nipi i Sali Butkës, rilindasit dhe luftëtarit të shquar të pavarësisë. Antari Komitetit të Manastirit, themeluesi qetës së parë kombëtare më 1906-ën, tokme Bajotopullin, komandanti qetave për çlirimin nga pushtuesit e huaj në Shqipërinë juglindore, bashkëpunëtori Ismail Qemalit për mbrojtjen e shtetit të parë shqiptar nga taboret turke të Xhavit Pashës dhe kryekomandant i forcave ushtarake në bashkëpunim me Themistokli Gërmenjin. Delegati Kolonjës dhe i Korçës në Kongresin Kombëtar të Lushnjës, mbrojtës me armë dhe penë i popullsisë dhe integritetit tokësor të Shqipërisë. Në luftë kundër pushtuesve turq, ju vëra djali i madh Ilias Butka, ndërsa në luftë kundër rebelimit antikombëtar të Haxhi Qamilit, u vëra djali tjetër Gani Butka, dy xhaxhallarët e Uran Butkës. Urani është biri i Safetit dhe i Hatixhes. Safet Butka, një intelektual me shkollim universitar për filozofi në Austri, profesor në shkollat e mesme të vendit, liceun francez të Korçës, normalen e Gjirokastrës, tregtaren e Vlorës, gjimnazin shtetnuar të Tiranës dhe bashkëpunëtori i ngushtë me Mirash Ivanaj në Ministrinë e Arsimit për reformën arsimore dhe themelimin e shkollës kombëtare shqiptare. Në prag të pushtimit fashist të Shqipërisë, Safet Butka, drejtori gjimnazit të Tiranës, nuk pranoi të nderonte alla fashiste dhe në krye të studentëve dhe qytetarëve të Tiranës drejtoi demonstratat kundër pushtimit italian me thirrjet: "Duam armë, poshtë Italia fashiste, Mirash Ivanaj", në ditarin "Na që e gjetëm shpëtimin në Tikun", shkruan. Na e martë, 4 prill 1939, edhe sot e të tanë ditën, edhe natën deri pas mesnatës, shfaqjet e popullit ndoqën njëna tjetrën me nxënësit e shkollave të mesme të prirur prej Safet Butkës, gjakut trimosh dhe dëshmorësh që pasqyrohet Shqipëria dhe populli shqiptar. Safet Butkën e transferua në Shkodër, ku edhe atje organizoi demonstratat studentore, por e arrestuan italianët dhe internuan në ishullin e Vento Tenes, ku vueti afro 3 vjet, por nuk u thye. Edhe në ishullin e Vento Tenes, Safet Butka internuar atje bashkë me shumë shqiptarë të tjerë antifashistë, nuk pranoi të nderonte alla fashiste, sepse thoshte ne nuk mund të nderojmë pushtuesit. Në një letër që i shkruante të shoqes, Hatixhes, ai i lutej që librat e tij, enciklopeditë që i kishte marr kur ishte student në Vjenë, në Austri, t'i shiste dhe të shlyente këstin e kredis për shtëpin që kishte ndërtuar në Tiranë. Ajo nuk i shiti librat, që ishin dashuria e tij, amaneti i tij, por shiti atë gjerdanin e florit që i kishte dhuruar i shoqi me rastin e martesës. Dhe ato libra janë sot në bibliotekën time. Kur u kthye pas internimit në Shqipërinë e pushtuar, Safet Butka zgjodhi alternativën nacionaliste dhe jo atë komuniste, sepse e dinte mirë se ç'ishte komunizmi, thelbi i tij antikombëtar dhe antinjerëzor. Në Kolonjë krijoi qetën e parë nacionaliste, mandej në Korçë u zgjodh kryetari qetave nacionaliste të qarkut të Korçës dhe e drejtoi mjaft luftime kundër italianëve. Mesazhi dhe përpjekja e tij ishte paqe mes shqiptarve, luftë kundër pushtuesve të huaj. Ai ishte misionar i marrëveshjes dhe i bashkëpunimit mes shqiptarve dhe ka dokumenta në arkivin e shtetit për këtë mision të tij. Më 19 mars 1943 në Kolonjë u nënshkrua mes forcave nacionaliste të Safet Butkës dhe forcave partizane marrëveshja prej 11 pikash për luftime të përbashkëta.
Safet Butka bashkëpunonte me misionet britanike. Më 6 gusht 1943 u nënshkrua marrëveshja Bill Macklin, Safet Butka dhe u zhvilluan betejat kundër italianëve dhe gjermanëve, si në Floq, Pocest e tjerë. Ndërkohë, betejë më e madhe e organizuar nga Safet Butka në bashkëpunim me britanikun David Smile kundër gjermanëve është ajo në kthesat e Barmashit, më 13 gusht 1943, ku u vran 25 gjerman dhe u shkatruan disa autoblinda. Britaniku David Smile e përshkruan këtë betejë te libri Me detyrë në Shqipëri. 10 gusht u largova nga shtylla për të ngritur një pusi bashkë me ballistët. Pusia që e organizuar nga Maklini dhe Safet Butka për të provuar ndër të tjera nëse balli kombëtar ishte i gatshëm të luftonte gjermanët dhe italianët. Frederik Nosi dhe partizanët të tjerë që ishin me ne e kundështuan me forcë këtë veprim dhe e morën masa për ta sabotuar. Data e caktuar për pusin ishte 12 gushti. Mirë po, pas prishjes nga komunistët të marrëveshjes së Mukjes, në gusht 1943, filloi lufta civile e nxitur nga Jugoslavët. Natyrisht, mësimja komuniste në luftën për pushtet dhe për komunizëm përfshiu gjithë krainat e Shqipërisë në një luftë shkatrimtare dhe të përgjakshme. Edhe Safet Butka, që ishte misionar i bashkimit mes shqiptarve dhe i bashkëpunimit në luftën për liri, u rrethua më 19 shtator, 1943, nga forcat komuniste në teqen e Melçanit, 4 ditë pas betejës së përbashkët me partizanët në Pocest. Safet Butka nuk pranoi të luftonte kundër partizanëve duke thënë: "Nuk kemi dalë të vrasim shqiptarët. Të parin dhe të vetmi shqiptar që unë mund të vras është vetja ime." Kështu ai vrau veten që të mos niste luftën vllavrase. Safet Butka është dekoruar me urdhrat e flamurit kombëtar dhe nderi i kombit. Me vendosjen e regjimit komunist në Shqipëri, edhe ndaj familjes së Safet Butkës do të niste përmdjekja dhe përsekutimi. I pari veprim ndaj familjes Butka i pushtetit komunist ishte sekuestrimi gjithë pasurisë së Safet Butkës si armik i popullit. Hapi tjetër ose hapi tjetër, po aq fatal ishte sepse familja Butka ishte një ndër familjet e para që u internua në kampin e Krujës, që ishte një kamp për qëndrimi. Atëhere ishin dy lloj kampesh, kampet e përqëndrimit në Krujë, në Kamës dhe i Tepelenës, rrethuar me tela me gjemba dhe i ruetur nga rojet ushtarake. Pikërisht në kampin e Krujës, që ishte një kamp për qëndrimi në vitin 1925, u internua thau burgoset e familja Butka. Bashkë me të ishte edhe gjyshja ime apo e shoqja e Sali Butkës. Më kujtohet një ngjarje e tmerrshme nga ajo kohë. Kur gjyshja u afrua te telat me gjemba dhe i kërkoi atij rojes që të fliste me një kalimtar krutan për t'i kërkuar disa fije çaj, sepse mbesa ishte shumë e sëmurë me temperaturë të lartë. Ai u prek nga këto fjalë dhe e lejoi. Pas pak kohë, krutani u kthye me një tufë me çaj. Të nesmen morën vesh se ushtari ishte zhdukur për këtë akt dhe në sheshin e qytetit Krujës u varr krutani që solli një tufë me çaj për një fëmijë të sëmurë. Natyrisht kjo bësh për të ngjallur terror të gjithë krutanët që përgjithsisht ishin cilësuar kundër regjimit komunist. Në atë kohë unë isha 7 vjeç. Nuk po zgjatem me vuajtjet e familjes tonë apo me vuajtjet e shqiptarëve në atë regjim, sepse vuajtja për mua është një fatkeqësi, nuk është merit. E rëndësishme është përballimi i saj. Ajo që përballoi
me kurajo dhe vetmohim vuajtjen e familjes tonë ishte nëna, Hatixheja, e cila në arriti me mundime, me sakrifica duke punuar vetë, po dhe duke na edukuar me dashurin për vendin, për shkollën, për njerëzit, e kështu me radhë. Ajo në arriti 4 fëmijë, 2 vëllezër të mëdhenj, Saliu dhe Iliazi, dhe mandej unë dhe motra e vogël Tefta, që kemi dalë edhe në një foto që paraqitet aty. Nëna punonte, mbasi u kthyem nga internimi, në një fabrikë çimentoje, në mes të plurit të çimentos dhe punës së rëndë, por punonte që të mbijetonim ne. Ndërkohë, mundohesht të mos bite në sy, sepse nuk donte që ne të kishim një internim tjetër. Pra kalonte rrugëve si një hije, herët, pak dhije dhe kthehesh në mbrëmje. Po kujtoj një ngjarje, mund të them, të dhimbshme. Ne na i kishin marrë shtëpinë tonë që ishte ndërtuar Safeti dhe banonim me qira te shtëpia e Cem Kazazit, një mjek popullor ke afër kinema nacionalit. Dhe Cene na liroi një dhomë me qira, mandej kur na njohë se kush ishim, nuk na merrte as qira. Një ditë gratë e lagjes erdhën e morën gruan e Cenit dhe takuan dhe nënën dhe i thanë që është një mbledhje me shumë rëndësi te kinema 17 në Dori, i kishë aty afër. Prandaj duhet të vish edhe ti. Ajo mundua të mos shkonte duke thënë se jam pa qef, jam e smur, por ata i futën kran dhe të gjitha bashkë, gratë e lagjet, shkuan tek mbledhja e rëndësishme. Dhe u vendosën të gjitha në një rresht aty nga mezi i sallë. Përpara se të fillonte mbledhja e rëndësishme, doli një oficer, kolonel Begator Kozeli, dhe i hodhi një sy sallës. E njohu nënën. E njohu sepse Safet Butka, kur ishte profesor në gjimnazin, liceun e Korçës, e kishte marrë nga fshati, se e kishte nip, dhe e kishte marrë dhe e kishte futur në gjimnazin, në liceun francez për të mësuar, ndërsa nëna i kishte qepur një parë rroba të bukura, e mbante me ushqime të tjera. Pikërisht ky njeri i drejtoi gishtin nënës. Ajo kthe uli kokën që të mos binte në sy. Oficeri, mos mirënjohës natyrisht, thiri një njeri të sigurim dhe dërgoi aty duke i thënë, atë grua ta nxirrni për jashtë sepse nuk fillon mbledhja. Sikur ajo ishte një fajtore. Ishte nga një familje patriote. I ati ishte vrarë në luftë kundër turqëve. Ajo ishte intelektuale. Një grua e ndershme dhe fisnike. Erdhi ajo sigurimi dhe kërkoi nga gratë aty që ta nxirrnin, se ishte në mes të tyre, ati qenë. Ato bën fjalë dhe më në fund nuk pranuan, po dollën të gjithë, i gjithë rrjeshti doli nga kinemaja, si në ato tragjedite lashta greke. Dolën nga salla në mënyrë që të mos binde në sy për zënja e xhexhes e nënës për ta ruajtur atë. Pra, shikoj një kontrast madh midis pushtetit dhe njerëzve të thjeshtë, qytetarëve të thjeshtë që e ruan e njëri tjetrin. Më vonë, për këtë gest dhe për sjelljet e tjera servile, oficeri i lartë u dekorua dhe u rrit të pozitë. Por, sepse për këtë e bënde edhe këtë luftë klasësh, për t'i treguar pushtetit që kështu e bëj unë luftën e klasës si besnik i partisë. Por më vonë edhe i brenda luftës, brenda llojit, u dënua me burg dhe vdiqë në burg. Ndërkohë, Urani vazhdoi shkollën e mesme pedagogjike, punoi arsimtar për disa vjet në rrethin e Fierit dhe të Krujës për 16 vjet. Në këtë kohë, në një moment të zigzakëve të luftës së klasave, të zbutjes së saj, më varur nga marrëdhëniet e Shqipërisë me botën, ju dha mundësia atij dhe mjaft të përndjekurve që të ndiqnin studimet universitare me korrespondencë. Më pas, u emërua mësues letërsie në gjimnazin e Krujës, një mësues korrekt që e bënte me pasion mësuesin, më pas
kur pushteti nuk ishë më nevoj për ata me njolla biografie, e pushoi nga puna për motive politike. Në vitin 1967, kur unë isha mësues historie dhe letërsie në gjimnazin e Krujës, sollën me qarkullim një kuadër të lartë të partisë Masar Bekteshin. E emëruan drejtor të shtëpisë kulturës. Ishte pragu i festës së Krujës, 22, çlirimit të Krujës, 22 shtator. Ai na thiri neve, edhe ne mësuesët e gjimnazit, edhe ata që drejtonin shfaqjet, këngët e kështu me radhë për organizimin e festës. Mu drejtua mua dhe më tha ti do të përgatitësh dy recitime, një për partinë dhe një për çlirimin, që do t'i recitojmë nxënësit. Ndërsa ti do të recitosh epopen e ballit kombëtar. Unë e kundërshtova duke i thënë që ky është një provokim, sepse nuk ka bërvaki që mësuesi të recitojë vetë. Ai përgatit nxënësit siç i kam përgatitur unë çdo vit. Kaq ishte e mjaftueshme që ai të raportonte për këtë, duke shtuar dhe gjëra të tjera që nuk pranoi të recitojë, foli për ballin kombëtar si një organizatë patriotike etj. Etj. U pre fletaristi në degën e brendshme të Krujës, natyrisht në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme. Erdhi një punonjës i degës brendshme në gjimnaz dhe bisedoi me drejtorin Stefan Pullo, drejtorin e gjimnaz, një burr i urtë, me karakter dhe me kuraj. Ai i tha që nuk duhet të arrestoni Uranin brenda në shkollë, sepse kishin planifikuar që të nesmen në mësimin e maturës, ku unë jepja mësim në klasën e maturës, të bësh arrestimi. Kjo me qëllim që të ngjallte panik në nxënësit dhe pastaj nga nxënësit të përhapesh val të gjithë qytetarët e Krujës. Ishte një akt terrorist, natyrisht. Stefani më thiri dhe më tha që kështu do të bëhet, tha, sepse është prerë fletaresti. Unë u shqetësova natyrisht, por nuk e dhash vetë. Stefani më tha që do të shkonte te Komiteti i Partisë, te Piro Kondi, dhe ai me qarkullim kishte ardhur sekretari i parë i partisë në Kruj. Sepse familja e tij, edhe familja e Stefanit ishin nga Zagoria, familje që njiheshin, kishin miqësi. Midis tyre babaj Stefanit me Piron e me radhë. Kështu që ai pati kurajën të vej atje dhe e bisedoj. I tha që Urani vetëm kundështoj, po nuk tha asgjë tjetër, sepse tha nuk recitojnë. Po si është ky mësuesi? Mësuesi mi është shumë i mirë, tha, më i mirë i shkollës. Po i kujtë është ky Safet Butkës? Piro që ndroj një moment, edhe i tha, midis nesh, duke pasur besim të Stefani. Unë e kam pasur drejtor të gjimnazit në Gjirokastër Safet Butkë. Ishte një drejtor i mirë, një arsimtar shumë i mirë dhe njëri shumë i mirë, patriot. Dhe me që i biri ti është mësus i mirë, nuk do të arrestohet, asë në shkollë nuk do të arrestohet fare, por do të meren masat e tjera administrative. Në fakt, mua më larguan nga gjimnazi, Krujës më çuan në një fshat të fush Krujës, në Derven, ku mbarova atë vit shkollor, dhe më ndaj vitin tjetër më pushuan nga puna, si shumë arsitar të tjerë, që kishin origjinë të klasave të përmbysura, por që kishin nevojë për ne. Kur u plotësuan me kuadrët të tyre, ne na pushuan nga puna. Pasi nuk mund të punonte më mësues, Uran Butka do t'i përkushtohej një profesioni tjetër. Kreu shkollën e mesme artistike Jordan Misja në Tiranë dhe arriti të vendosej në fabrikën e këpucëve si dizajnator. Në fabrikën e këpucëve u njeh me mjeken Merjeme Pasmaçiu, që kishte ardhur atje për një studim mjekësie. Ajo ishte nga një familje qytetare beratase, kështu ngritën familjen. Por i goditi një val tjetër e luftës së klasave, me urdhër të Ysni Kapos, i përzu nga Tirana. Me gjithë presionin e madh, Merjemja nuk pranoi të ndahej nga Urani, duke thënë,
ku të jetë ai, do të jem edhe unë. Fillimisht i çuan në tropojën e vjetër, por aty ishte afër kufirit dhe kjo binte ndesh me porosinë që kishte dhënë Hysni Kapo, porosi që theksohet në këtë dokument. Komiteti i Partisë i Rrethit të Tiranës, në bazë të një porosie të dhënë, thonë se të sipërpërmendurit u dërgua në rrethin e tropojës për të punuar e banuar atje, ku ishte caktuar të punoj me Rjemja si mjeke. Shoku Hysni porositi që rrethi tropojës të ketë kujdes dhe të mos i caktoj me punë në zonë kufitare, por në brendësi, gjithashtu të shikohet nga ana juaj largimi tyre nga i rreth për t'i futur më në brendësi. Dhe ashtu ndodhi, i quan përkohësisht në Fiers, gjërsa Komisioni i Dëbim Internimeve me Manush Miftiun në krye të gjente vendin e duhur, Martaneshin. Mirë po, edhe Fierza ishe një qytet i populluar, aty po ngrihej hidrocentrali i Fierzës. Pra, binden desh edhe me urdhën e Komitetit Qendror të Partisë që t'isha vendosa larg vendeve të banuara dhe larg kufirit. U bë një mbledhje në këndën e kuq të qytetit, ku na thirrën edhe neve. Merjema, gruaja ime, kishte edhe vajzën 6 muajsh. Dhe i tha se nuk mund të vinte dot, jo ta marrsh me vete, se duhet të vini që të dy. Kur shkuam atje, salla ishte mbushur plot. Ishte një traditë që përpara se sa të internohesh dikush apo familje, apo të arrestohesh, bësh diskreditimi publik. Natyrisht me qëllim terrori, terrorizimi. E ngritën me Rreme dhe i thanë, përse ka ardhë, na tregoj përse ka ardhë këtu. Ajo tha, mua më ka sjellë partia që të punoj si mjeke. Pse nuk thua të vërtetën, pse ka ardhë? Ajo u trëndit, vajza filloj të qajë, nga presidiumi i thanë, mbyllja fytin asaj gërnjare. Me Rreme u mundua të japë qumësh, por edhe qumshi ishte prerë nga tmerri. I thash, kur të mbaroj mbledhja, ikë në Tiranë, te familja jote, merë dhe vajzë. Nënkuptohesh se, po, diesh se që të ndodhte me mua. Unë u ngrita në mbledhje dhe thash, ja, ku jam unë, ja, ku më kini mua, që kini me këtë grua. Unë jam i biri Safet Butkës, i matë ka qenë arsimtar i njohur, drejtor shkollash, ka qenë antifashist, ka luftuar kundër pushtuesve, madje edhe veten e vrau sepse nuk donte të ngjallte luftën civile apo luftën vllavrasë. U ngrit me njëherë drejtori shkollës mesme të Fierzës dhe tha, more ç'po bëhet kështu, po ky po na i bën ballistët patriot. Atëherë u ndezën gjakrat më shumë, disa punëtorë që ishin në rjesin e pa, ndosha dhe të sigurimit, me kasketa. Dikush tha, t'ju varim në ingur në qavë dhe t'jedhin me drin. Dikush tjetër tha që mund të na hedhin digën e hidrocentralit në erë, pra ndaj t'i heqim që këtej, dhe propozimet të tjera. Tërko, unë ngrit një kolonjar që punon të teknik i mesëm ishte. Më duket se ishte edhe komunist, sepse ka pasur dhe njerëz të ndershëm, komunistë të ndershëm. Nuk kanë qenë të gjithë si udhëheqësit komunistë, kriminelë. More ç'po bëni kështu, tha, po kjo është një familje e madhe. Vetë shoku Enver ka folur mjaft mirë për Sali Butkën, për Gani Butkën dëshmor e për këtë familje. Sikur u mblodh në çik situata, dhe ata vendosën që t'i drejtohen Komisionit të dëbim internimeve këtu në Tiranë që drejtohesh nga Manush Miftiu për të gjetur një vend që të respektoj udhëzimi i Hysni Kapos larg një kufive dhe larg qendrave të banuara, sa më në brendësi, domethënë larg njerëzve domethënë. Përkohësisht qëndrua në Bajram Curi. Shefi i policisë Bajram Curit e thiri një ditë me Rremen, padrejtësisht mund të më thëriste mua, gjithmonë për të ngjallur tmerr dhe frikë. I tha, duhet ta dorëzosh shtëpinë që keni në Tiranë, sepse ne do dërgojmë një punonjësin tonë në Tiranë dhe të marrë shtëpinë tuaj. Po i tha, jo, unë kam nënën, kemi dhe vajzën tjetër.
unë kam ardhë për kosisht dhe do të kthehem, pëse këshu me ndonë dhe ja. Jo, tha ti ke ardhë për gjithmonë dhe këtu do të vdesish. Merimja u të smerua nga kjo gje, e humi mendjen dhe ku shkonte, shkoj rrugës për të kthyer në shtëpi, pyeti një bajramcurës, ku janë varrezët? Natyrisht e tronditur psikologjikisht për ato që po ndodhte. Më në fund, Komisioni i Dëbimi Internimeve në Tiranë, mbas disa muajsh, na degdisi në Martanesh. Martanesh i plotëson të të dy kushtet, larë kufirit, shtetëror, se ishe me disë Tiranës, Dibrës, Matit, po dhe larë qendrëve të banuara, larë njerëzë, Arëzmalit, Snojit, të qeja e Martaneshit, që ishte rreth 2-3 apo 4 orë larë fshatrës.